Për komuna Skënderajt ka qenë tot komuna më e prekur nga vërshimet para dy javëve që ndodhen në Kosovë. Çysh po shkon situata, a keni arritur me rikuperu sa do pak dëmet që i ka shkaktuar vërshimet? Rikuperimin e dëmeve është e pamundshme, do më me një limit kaq të shkurt kohor. Mirë, për fazën emergjenteve vetë se kemi kalu, familjet e goditura e kemi furnizuar me ushqime dhe gjëra tjera elementare që janë për në këtë sezon, sidomos të dimrit. Gjithmonë duke falëndëruar donatorëve, njerëzve vullnet mirë që na kanë ndihmuar në gjithë këtë fatkeqësi. Jemi të punu me nxjerr vlerësimin e dëmeve. Kemi dëme jashtëzakonisht të mëdha. Mirë, po në gjithë këtë fatkeqësi, ajo që po na ngushëllon është se nuk kemi pas jetra të humbura të njerëzve, ndërsa dëmet sigurisht janë shifra milionësh. A keni ndonjë shifër të caktuar? Komisioni është të punu, komisioni që ne kemi formuar në përputhje me ligjin për emergjenca, dhe nuk kam ende ndonjë statistikë, kështu më thonë, kështu të saktë. Kemi pas një vlerësim preliminar, afërsisht mbi 15 milion, por të shohim deri sa të llogaritet gjithçka dhe çdo kont, në mënyrë që të kemi dhoma sa më të sakta. Ju thot që ju kanë ndihmuar njerëz vullnet mirë, njerëz që kanë ndarë dhe të në të vullnetin e mirë duke ndihmuar forma ndryshme, po edhe para një javë është organizuar një mbrëmje humanitare, do të thot me mbledh para, do të thot për sidomos për komunën e Skënderajt. A keni pranu ndo një shumë të atyre parave, edhe përveç asaj, a keni pranu ose a keni marrë ndim tjetër në gjashme? Realisht, pas gjendjes krijume, domthonë kemi pas shumë personalisht telefonate edhe nga diaspora, njerëz vullnetit mirë që janë kom gatshëm të nëndihmojnë, edhe kemi marrë një hapë, kemi themelu këtë fondacion, këtë logarinë e mendkomunës për mes procedurave ligjore, dhe sigurisht ka, domthonë, çdo ditë kemi dhona që po grumbullohet fundi, kemi fillu me bo publik, këto e kam bo para dy ditësh, dhe të vazhdoj tasht edhe sot dikur pak ma vënderi, sot na vinë dhonat nga thesari, dhe fundi dhe tjetë 100% transparent dhe se cili që kontribuan dhe tashe në evidencën e dhonave që nëzirëm gjërtarisht. Ndërsa osa i përket përveç ndihmave në kuptimin e pakove dhe gjerave të tjera, edhe këj fënd është, ne sigurisht jemi të punë vlerësimin nga komisioni profesional, dhe sigurisht do t'ja përcillim edhe qeverisë. Unë kam pas takime kryer të shtetit këtu në komunë, kemi mos zotime, por hapa konkrete ndër skemi, të shohëm në ditët në vijim. Me që veç e përmendet vizitat që u kam bo, edhe thotë që nuk ka hapa konkret, a mendoni që tash komuna Skënderajt, prej këtë komunave ka qenë, muj me thonë, e fundit e vizituar prej kreministrit Kurti, por edhe prej presidencës. A keni ndo një komend për këto, ku tu e di që është komuna ma e prekun, e njëjtën kohë është komuna e fundit e vizituar? Po, shqyqem, nuk jam i prirë të para gjykaj. Ma ta kanë lërsu në atë kumar, kanë orë kur dhe që kanë kontaktu protokolli e institucione, unë jam për gatë shumë i pritë. Pjesa se a ka mund në orë ma heret, apo ma vënë është qështje e vlerësimit të institucioneve dhe përgjertëve që janë. E imi ja ka qenë që ti presë, ashtu që shpritet institucionet në këtë rast. Dhe ja kam prezentu gjendjen reale, cila ka qenë dhe qka ne do të bëjmë. Dhe kemi morë zotime që do të na përkrojnë kompenzimin e dëmeve. Takime kam pas komunikime me ministrat e fushave të ndryshme të shëndetësisë, të mbrojtjes, të bujqësisë që e kam priti këto, zotimet ekzistojnë, tani ma të shumë e dim se në bugjetin e Republikës Kosovës për këtë vetë janë të ndara në fundin rezervë 46 milion euro që mund të përdorim për raste emergjente, pra bugjeti ekziston, duhet vullnet dhe sigurisht dëshmi se sa është bodon.
Keni përmend edhe jo, po edhe është bërë publike që kryetari në këtë rast i komunës Suarekës ju ka ndihmu, ka dërku zjarr fiksat, diçka për me ndihmu në atë situatë që ka qenë komuna Skënderaj. Kryetarë tjera të komunave, a janë solidarizu me komunën e juaj dhe ajo ka ndihmu, apo? Shëtë gjithë tha komunat në kanë ndihmu në format të ndryshme. Une e kam potencu kryetarin e Suarekës, se cilë është një ndër kryetarët e parë që më ka morën telefon atë ditë, më veç kur kanë ndihmu dhe rasti, sepse Suarekës ka 2018 e ka pas njëta probleme dhe a i ka qenë i gatshëm me gjitha mundësit me në ndihmu, për shu gjithë rasti me falëndëru edhe kryetarin Moharrema, i për kryetarë tjerë, se cili në formën e vetë i ka angazhuar dhe zjarë fikst. Një të në ku kanë bërë organizime të ndryshme për furnizim me gjera të nevojshme, për shambull është kujtari i Ferizojt, është, mos i përmendit gjithë, mënë se cili kujtari në formën e vetë nga u ka gjinë këtë situatë, se për këtë pushteteve lokale, por unë e di dhe marë parasysh kapacitet që i kanë komunat, në rastet e tila, me ato kapacitet në handimu. Por këto duhet një angazhim më i madh besoj institucioneve qendrore, sepse situata ka qenë jashtëzakonisht e rëndë dhe ka qenë emergjente. Një emergjencë në Skënderaj nuk ka ndodhur, nuk e marr mend askush asnjëherë që ka ndodhur ndryshime të tilla dhe gjendja e krijuar pastaj ishte e papërballueshme për kapacitetet që i kishim. Ne pavarësisht një organizimi të mirë që u përpiqëm me bë, mirë po thash edhe për përsëriti, në gjithë në këtë në angushlën fakti që s'kemi pas asë një rast, asë një jetë humbër, gjërat tjerat do të shufim hap pas hapi. Ju keni qenë ndoshta gjatë gjithë asaj jave, apo deri tash, që kanë ndodhur vërshimet, keni qenë do të thotë si kryetar bashkë me nënkryetarin e komunës edhe me partijakë ndryshëm, Partisë Po. Demokratike të Kosovës, keni qenë vazhdimisht në terren, ju kemi parë, duke bisedu me qytetarë, dhe do të thotë çfarë ankesa kanë pas, do të thotë prej tyre, kur ju kanë pa direkt, se kuptohet që ankesat kryesore kanë qenë strehimi e këto gjona tjera, po do të thotë a kanë mujtë as lirëshëm me u shprejt tu e ditë dhimin që kanë pas, normal se ka pas pasu një tona që ju kanë shkuta. Po, e pora ditë që ka ndodhur, do më thonë, është manifestuar një solidaritet jashtëzakonshëm të qytetarëve. Qytetarët kanë pritë në radhë, kur e kemi të rjekë një familje nga uji për me strehu. Në kjo është një shenjë solidaritetit të një shqiptarë që është jashtëzakonisht produktiv në rrasë të tilla. Ankesa, kërkesa në kuptimin, se ankesa nuk kam vrejt që ka po, sepse e kanë kuptu se cili që është një fuqi madhore që kanë do dhe nuk është asë nga dora njëriut, asë nuk është nga ndoj një lëshim eventuali institucioneve, por është diçka që ndodhë edhe në Gjermani, kanë ndodhë në 2000, para 2 vitesh nëse zgaboj, edhe në vendet tjera që janë të zhvillu me ndodhin, do më thonë, vërshime edhe rastet tila emergjente, por nuk përveç kërkesa natyrë për strehim, për furnizime, pastaj për ndryshe në ankesë të në kuptim, nëse mund të quim kështë negativ, nuk më karon me ndëgju. Tash, nëse heqim krejt këtë punën e vërshimeve, a mundesh me na tregu se cilat janë të arriturat e komunës Skënderajt për një vit e pak më shumë sa keni qenë një në kryet kësaj komune? Po, tani instituti GAP besoj keni pa të dhonat, ne dikun rreth 61% kemi implementuar ato që kemi japë si premtime, pjesën më të mëve kemi implementuar dhe jemi në fazë të implementimit të zotimeve tona që kemi dhonë gjatë fushatës. Kemi në gjitha fushat, një pi projekteve që ka qenë me kapital, ka qenë fasadimi i objekteve banesur në sheshin Adem Jashari, cilin kam arrit ta finalizoj brenda një viti, që ka një kostë mbi gjysmë milion euro. Pastaj investimet në shkolla, në sistemin arsimor, në shëndetësi, rritjen e kapaciteteve, furnizimeve dhe pajisjeve të nevojshme për kryen e analizave që më herët nuk kanë ndodhur në Skënderaj bon ato. Dhe në infrastrukturë publike sigurisht rrugë, kanalizime, dhe investimet e tjera mbrana kapacitetet dhe mundësive buxhetore që i kemi pas. Morë parasysh një buxhet që e kam gjithë planifikun,
kam arritë realizoj dikon ofër 90%, shto këtu që nuk kemi pas rishikim bugjetit në qershor, kështu që tyrat vetanake kam arritë të i kaloj, nga plani që e kam gjetë, dhe këtu e në disa nga sukseset, kemi pas sfida, kuptohet, por rosi emergjenca pak në hanëzirë jashtë sistemi, por shpresoj që një afat shumë shkur do të rikëthejmë në gjendjen aty ku ka qenë. E këto vitet që ju kam bet mandatit, do të të dy vitet gjysma, që apritet me do të të më implementu do të deri në fund, në një projekt madhor, apo... Po kemi në disa premtime që i kemi dhonë, e që jemi në fazën e planifikimit, kemi banesat e familjet dëshmorëve, kemi subqendrat në bashkësi lokale cilat i kam shtim, planifikim bugjetit, i kemi kry projektet, po presim rrjedhën e paras mjë që të shpallim procedurat për lidhje të kontratës, po ashtu jemi në fazën e projektimit, një projekti jashtëzakonisht të madh dhe identitar për komunën e Skënderajit, që është muzeu dhe biblioteka e qytetit, një objekti përbashkët i cili do tjetë në funksion edhe të rinisat, kulturës, po edhe të qytetit përgjësit të komunës tonë. Kemi edhe premtime tjera, si në mësë në kuptimin e zhvillimit ekonomik, në këtë rast turizmit, ku i kemi rrugët Surigon, bjeshte Surigonës, bjeshte Qavicës, investimet që janë si mundësi për me kriju rekreacion edhe turizm në ato zona, ujësielësat në përfshatra, dhe më ato ku i kemi premtu dhe ku janë prioritetet, kanalizimet ku kanë betë jemi duke i vazhduar për dhe projekte. Sigurisht jemi marrë edhe me problematike në rrugës me katër kursi, cilën e kemi fillu me japë zgjidhje dhe pse është kompetencë e ministrisë. Në rrasin konkret, ne jemi marrë intenzivisht me zgjidhje probleme prëndësore dhe i kemi hopa konkret në rregullimin e atyne akseve ku kanë qenë të pa përfunduara për shkak të pronave ose çështjeve tjera prëndësore. Kemi edhe shumë projekte tjera që lidhen me ofrimin e shërbimeve ndaj qytetarëve, si për shembull objekti i kompanive publike të Unitetit dhe Ekonatyrës, një objekt modern që do ta realizojmë, në që shërbimet sa i përket pastërtisë të qytetit po edhe të komunës në përgjithësi të jenë më sa kvalitative, më të shpejta dhe të krijojnë mundësi këtyre ndërmarrjeve publike. Po ashtu edhe në arsim, zotimet tona për herë të parë në detyrimin e arsimit kemi para po projekte kapitale që nuk kanë duhet më herët për asë një vetë, kemi një vlerë bukur të madhe, sepse po përpiqemi ta implementojmë disa projekte, si që është digitalizimi i shkollave, pasaj furnizimi me kabinete dhe pajisje tjera që janë nevojshme për një proces të avancum të mësimëdhënies dhe mësimëdhënies. Edhe për fond, nëse mujme e pyt për vlerën e koeficientit pagave, që vëqë është publiku nga qeveria, dje, e jeni të na që mas pare do të thotë me dalimin që ka vlera e koeficientit në për komuna, do të komuna Prishtinë se ka të epar më të madhë, do të marrë më shambull në komunën e Skënderajit. A me ndoni që duhet një baras fëshim më i madhe këtyre koeficientve, apo pajtoni me ato që do të thotë varsisht nga madhësia e komunës, duhet jetë edhe vlera e koeficientit? Po, është që koeficientët në përgjësi morë parasysh gjendjen ekonomike, rritjen e çmimeve, inflacionin, pagat e sektorit publik nuk kanë rrit asnjëherë përveç kur ka qenë kryeministër zoti Thaçi. Këto e maj mend gjithë. Nuk ka pas dhe kjo rritje është jashtëzakonisht simbolike dhe nuk i plecen as për afërmi nevojat e një shërbyesi publik në mënyrë që ai të jetë motivuar me punu dhe me shërbyer qytetarit. Nuk ka godet direkt edhe ofrimin e shërbimeve në përgjithësi po flas këtu. E sa i përket dallimit, po flas te kryetorët e komunave, që secila komunë i ka problemet e ngjashme. Komunat e vogla kanë probleme me të hyrat, kapacitetet buxhetore, edhe ndoshta është më vështirë me menaxhuesin e komunës që ka të hyra të mëdha dhe nuk varet shumë nga buxheti sepse krijon të hyra vet. Kështu që në këtë kuptim nuk e di, nuk ndoshta s'do të bëjë bëj një dallim i tillë, po sidoqoftë të jetë pak e rëndësishme është të kryetorët e komunave, sepse kryetorët e komunave kanë përgjegjësi politike dhe ata të vetëdijshëm hinë në gare,
fitojnë, s'fitojnë. Problemi është të shërbimit civil dhe të punëtorët e stafit administrativ, të cilët nuk kanë pa që janë kone vlerë të koeficientit që janë motivu, marë parasysh situatën që e kemi ekonomike në vendë.